Ka gjujt femra, a kupton? Gjun me pagesë. Na kupton, e di ça të bëjnë në Europë për me rra femra shtatzane? A kupton, për me urdhru, sa ajo është ai e ka urdhru. Ta ngjoni, sa mira ke bërë. Po normale re pidhit të rove që sha fëmin tim 2 vjeçër. Qa do ti, ja qi modën, jo spiun bëhen për atë, po. Ke prova? Po, kam prova, videot. Po, kam prova, videot, kërcënime për ankth e gjona, o vlla. Femra shtatzan, të thënë do të vras bashkë me fëmijë. Qa prove do ti mo? Kur ta vrasje? A kupton? Është kërcënim ai, është kërcënim i rëndë për një femër shtatzan. Ta kërcënosh para gjithë Shqipërisë. Na kupton? Dhe kështu duhet m'ia bë këtij të motrëqimit, se ky është fut në pithro, ky nuk ka burr me thënë ku jetë vi. Ky është rëpqir, ky është shan, ky do të shahet për audiencë. Ky nuk e rru karin për motrën e vet, as për familjen e vet që janë tu isha. Ky e pithropsh. Ky thotë si ti kem numrat aty unë, a kupton? Ky ka rëndësi, thotë kem vetëm numrat aty, do të jam rregull. Unë nuk e kam sha pidhën e motrën, më ka sha mua i, unë s'sha njëri. Ky më ka sha mu. Ky motrëqimi më ka sha që kur ka dalë nga burgu Francës, ka ardhë tu më ka shajt. Pidh, pa ne nuk i kam shku në burg. Pidh ropshit. I shkoj edhe në burg, më tallte denarën. Jo, se kam sha unë i pari, më ka sha ky motrëqimi i pari, jo unë. E di gjithë Shqipëria që se kam sha unë i pari, se unë nuk shaj asnjë. A kupton? Po, s'ka gjë. Ai të shau sa doli. Po, ore, doli nga burgu, më shau. E mora në telefon një 2-3 herë, i fola si rop. Nuk merrte vesh. Do shohësh, pidh motra. Do të bësh burg? Dakor, bëj burg, qipsha rop në pidh, ç'a më thënë. Mos më thuj pastaj më futem në burg. Se s'të futa unë, të futi koka jote. Se mos po të gacmoj. Ti do me bë burg. Burg të qipsha rop. Po ik tani se ti vëmendje do të qifsha rob në pidh, zorri t'jap famë ty unë pidh ropsh. Ik tani, kaq e more famën, dile shaj tani gjithë ditën, unë janë festat, unë jam me familje, me gjona. A kupton, nuk jam unë rangu jot. Dal unë këtu për ditë tu sha me rob me ty. Ti nuk ke sedër, ti je djalë pa sedër. A kupton, unë jam për festa, për gjona, për qef karit tim. Me kalamajt e mi, o, kam familje, gjona, i ki lajm Mikonosun, o pithropsh. Që kam 3 vjet, 3-4 vjet që lajm Mikonos, të qifsha rëp në pjell. Ti ashtë në shkozet nuk e la në herë, jo se ka gjë shkozeti, se është mega luks edhe shkozeti, po me kuptim që e ke afër, se e ndurrës. Atë e shkon bi kavaje, sa me nej cep kështu. Ti dera atje nuk e la, o pjellropsh. Nuk ke mundësi ekonomike. A kupton? Unë maj nonën, unë maj babën, unë maj familje. Ti e ropqim, ti nuk ma do të vetën tate. O pidhropsh djalë. A kupton se qa dallimi ke ti me mu? A kupton? A kupton se qa dallimi ke? A kupton? Mos shaja kosën s'ja vlen. Po qa të rrit mere ma i pidhropsh vetëm me u shadë. A kupton? Ai do vetëm të shahet, o bablok. Unë kam familje, unë maj nënë, unë maj bab, unë maj gru, maj kalamaj, unë maj shumë njerëz. A e ke parasysh? Unë maj shumë njerëz. Kurse ai motrëqimi, ai nuk ma do të vetën e vet. A kupton? Ai është tip që s'ma do të vetën e vet. Po ik tani se s'do rrit mere ma të pidh ropsh. Ta shaj mos ai atë do bishë. Nuk t'jap më famë të qifsha motrën. Nuk t'jap më famë se s'du të shahem. Për festa, për gjona do rrit shahem me tyrë. Ja kupton. Ti këtë do me u sha, me bëne një follow, a kupton. Me kap një gjë, me kap një lek. Këto gjëna kërko ti. Nuk kërko ti në një gjë tjetër. Bakaj të erdhën të rafën, bari karin. E diti edhe në vene tjera të kanë kap. Aroni ka për të shirë rëp në pjellë. Çka me të thanë më? Dhe Aroni ka për t'i shirë, mos kujto se të ka falë. S'të fal ai, është dukagjinc. Mm. Në burg e rrafën.